Maestro. Ishim fëmi të lindur në një stin, fshatarja ime mi ke rinis. Ljeta është gac, mjaltin e bën pelim. O, mbesim e se rov të dashuris. Asunas, as dasëm me flamu. No, no, thëllënza ime, ëndërre pashpes. Edhe pse kur, ne nuk u prekëm kur. O, ne në shpirt, lidhëm gurore bes. Sa e bukur ish me vellë, ati qi u mu në maj. Un isha i strukur nën ombrellë, rysa firë nga sva. Me vejë.